Nota e 9. Martesa e Muhammedit a.s. Ebu Talibi, si kunder e di o i bia ime, kishte një tu fëmijësh dhe ishte i varfër. Ndaj mendoj t'ja gjente nipit një pun me anën e së cilës do të fitonte më tepër të holla se sa mund të arrinte duke ruajtur bagatin. Mori vesh se Hatigja e Huvejlidit nuk e kishte gjetur akome njerion i cili do të kujdesej për malin që po e bënte gati të niste me karvanin që do të shkonte për tregti në Siri pas pak ditësh. Hatigja ishte një tregtare, grua ndershme dhe shumë e pasur. U jepte mal të tjerve që të tregtonin për të, duke u apaguar një shpërblim. Ajo ishte prej fisit Benu Esed, ishte martuar dy herë me njerëz të pasur nga fisi Banu Mahsun, por të dy burrat i kishin vdekur duke i alën se cili nga një pasuri të madhe. Ajo vlerësohi si ndër më të pasurat e Mekës. Shumë vetë nga paria e Mekës e kishin kërkuar që të martoheshin me të. Ajo i kishte refuzuar të gjithë, nga se mendonte se e donin për pasurin që e kishte. Prandaj, vendosi të merrej vetë me tregti dhe të shtonte gjithnjë pasurin e saj. Kur mori vesh Ebu Talibi se ajo po përgatitej të dërgonte mal të shumt atë vit në Siri, dërgoj dhe e thiri Muhammedin, i cili atë ko ishte 25 vjeç, dhe i tha: "O biri vëllau tim, unë nuk jam i pasur. Gjendja e ime për dit po bëhet më e vështirë." Mora vesh se Hatigja e Huvejlidit i paguan njeriut që kujdeset për tregtinë e saj dy deve. "Unë nuk jam i kënaqur për ty me kaq. A të shkoj dhe të flas me të?" "Bëj si të gjykosh më mirë," i u përgjigj Muhammedi a.s. Ebu Talibi shkoj te Hatigja dhe i tha: "A po ja dorëzon kësa herë tregtinë tënde nipit tim Muhammedit a.s.? Kam dëgjuar se ti i shpërblen ata që e bëjnë këtë punë me dy deve, por unë nuk jam i kënaqur për Muhammedin me më pak se katër deve." Hatigja i u përgjigj: "Po të kishe ardhur dhe të më kishe thënë për një të huaj, nuk do të kisha pranuar kërkesën. Muhammedi a.s. është i dashur i të gjithve, prandaj po e pranoj me knaqësi për katër deve." Ebu Talibi u kthye tek i nipi dhe si i tregoi ngjarjen, shtoi: "Ky është një risk që ta dërgoj vetë Perëndia." Muhammedi u nis për në Siri me karvanin e Hatigjës, i shoqëruar nga kryeshërptori i saj, Mejseri. Tregtia pati fitime të mëdha. Asnjëherë Hatigja nuk ishte fituar nga tregtia e saj kaq shumë. Muhammedi, me sjelljet e mira dhe me zemërbutësi, e bëri për vete Mejserin, i cili u mbush me respekt e nderim për të. Kur erdhi koha që të ktheheshin në Mekë, Muhammedi bleu madhra siriane, të cilat mendoi se do t'i pëlqente Hatigja. Kur i u afruan Mekës, Mejseri i tha Muhammedit a.s. se do të ishte mirë po të shkonte për para dhe t'i trekonte Hatigjës se si vajti tregtia dhe sa fituan, sepse ajo do të knaqej kur t'i dëgjonte këto lajme nga ai. Muhammedi a.s. hyri në Mekë afër drekës. Në atë kohë Hatigja
ishte në tarasën e shtëpis dhe e pa. Zbriti posht dhe e priti në shtëpi. Të qoj me vëmendje gjithë shka i tregoj Muhamedi mbi udhtimin, mbi fitimin që kishte bërë, mbi plaçkat që kishte bler dhe kishte shitur. A ishte më goj ëmbli i Arabve dhe Hatixha e dëgjoj me admirim historinë e udhtimit dhe të tregtisë. Muhamedi a.s. nuk vënoj shumë dhe mbasi e përshëndeti, doli e shkoj në shtëpinë e vetë të gjagjaj i ti. Mejseri nga ana e ti foli shumë mirë për ndershmërin e Muhamedit, drejtësin dhe lartësin e karakterit të ti, duke përfunduar. Nuk ka të ri në Mekë që ti afrohet Muhamedit në sjellje të mira dhe në moral të lartë. Për një herë, nderimi i Hatixhës ndaj Muhamedit u këmbye në një dashuri të zjartë. Hatixha ishte afro 40 vjeçare, ajo e cila i kishte refuzuar më të pasurit dhe më fisnikët e Kurejshve, tani dëshironte të martohej me këtë djalë të ri. Sjelljet dhe fjalët e të cilët i apushtuan zemrën dhe shpirtin. Dashurinë e saj për Muhamedin, për herën e parë i ashfaqi shoqes së vet besnike, Nefises, së cilës i tha: "Nuk di nëse Muhamedi do të pranonte të martohej me mua." Nefisja u përgjigj: "Lër ma mua këtë punë. Unë vetë po shkoj të bisedoj me Muhamedin." Nefisja vajti te Muhamedi a.s. dhe aty e bën këtë bisedë: "Nefisja, çka të pengon ty nga martesa?" Muhamedi a.s.: "E me kë të martohem?" Nefisja: "Ajo nuk ka të bëj shumë, po të ftohesh të martohesh me një të bukur, të pasur, të ndershme dhe fisnike, çdo të thoshe." Muhamedi a.s.: "Cila është ajo?" "Hatixha." Muhamedi a.s.: "Si mund të jetë e vërtet një gjë e tillë?" Nefisja: "Lër ma mua, ajo është puna ime." Muhamedi a.s.: "Unë e pranoj." Nga ky bashkëbisedim kuptohet se padyshim Muhamedi a.s. ndjente ndaj Hatixhës në mosdashuri një admirim e respekt. Përndryshe nuk do t'i përgjigjej pa hezitim ofertës për martesë me të. Do shta, ai nuk mendonte të kërkonte të martohej me të, për arsye se e dinte që ajo kishte refuzuar të martohej me njerëz më të njohur dhe shumë më të pasur se ai. Mirpo, kur propozimi erdhi nga ajo, ai e pranoi me një herë dhe me kënaqësi. Hatixha nuk e vonoi martesën. Gjagjaj i saj, Umer ibn Esed, e dorëzoi nuse jo më vonë se 3 muaj pas kthimit të Muhamedit a.s. nga Siria. Këtu fillon një jetë e re për Muhamedin a.s. Fillon jeta familjare e lumtur si burr e si baba pra një gruaje që nuk kursente asgjë për ta bërë të lumtur burrin e vetë. Të gjithë fëmijët e ti, përveç Ibrahimit, Muhamedi a.s. i pati me Hatixhën. Të tërët i vdiqën pas ti, veç Fatimës, e cila jetoj pak kohë pas ti, e prej barku të saj rrjedh farefisi i Muhamedit a.s. që është edhe sot në botë. في يديه يدي